Jemi të unisë në pushim, kena me qëndru 2 javë dhe krejt rrugtimin kena me bo me kerë, kështu që ndalesa e parë në Exfis më mbush full naft. Unë një pjesë madhe ditës e kalja në kerë, për qatë arsye sigurona që karburanti me qenë cilësor. Exfisi është e vetmja kompani në Kosovë që furnizohet prej rafinerive greke. Ta ki vend edhe për një pasazher. Mirë, po fituran kere, hajde Ka e në gjithë këto sende ku je njës, moj. Ndalesa e parë është, Mrizi zonave. për një drekë. Me thanë të mrize, nëse dëni mu ullë jashtë, mundene, po që pjanë shi s'ka vend me i mrenda. Na vendasëm jashtë, dëmë rrugë ta i kanë he krejt sende, para më dhe që atë rojtë tash. Në të shi ju drekën shi. Ka që drekë. Fjatën me veti, venën me veti që e më rëndësi. Mirë po për ekzekutimin e kecit, mrizi zonave e boni një zgjidhje. Po, na kanë lënë me i mrenda edhe pse ka shumë të bëni. The day was saved. Falënderit mrizi i zanave. Ndalesën e pare kemi pas në Shirok Shkodër. Është ora 5 mëngjes dhe jena të nisë për Kroaci. Me një ndalesë në Malë të Zi. Me shkurtu rrugën e kemi marrë trajekte në Katar. Një ndalesë të shpejtë ura kroate, e vetë kuptohet në e na furnizu me produktet shparit para se me shku. Nisem vetë shpejt edhe vazhdojmë rrugën. Dhe me thonë para se mu nisë, e kom po servisin e keret, edhe tash që do është me mri, më dollë që antifrizi është hargju. Unë si person që më krejt ditën në kerë, kam antifriz me veti, për tash do të me prit një gjysore, ose ma shumë uftof keri për mjaci. Tash jena t'i prit deri sa ftofet kere. Unë po fullirat në keshë e mirë në vesh dishka në kere, po lidhe s'ka, dhe që di që po më ndonë pak antifriz, pak. Me rëndësi, kafja po vjen. Hajde, shpresoj që problemet po zgjidhen këto. Kemi ardhë në Kroaci, sonte kena me kalu natën këto, edhe nesër nisemi për Sloveni. Kemi bo një 14 orë me kerë, me ndalesa, por rruga ke qa që bukur sa që ka shku shpejt. Në hotel na kam prit bashkë, në fakt në shpe, na kam prit bashkë që zhunë e kom qef me 2 lloje trakis, plus na kam pru vend. Që ke fantastike. Në qesët e kere t'i lenë shanta, ha? Vita? E Vita, burgeri në oktapod ose sandviqe me përbes nuk di shka përësit? Na me fatrin e ndojmë, po unë e gjithë vendosi cilën du të fundet, cila më doket ma e mirë. Më doket që kjo, fatrin, pushet. Oke. Atë ne kemi kalu në qytetin Trogir në Kroaci. Mirë mëngjes. Kemi që herët edhe spërim në Kroaci heq, po nisemi direkt në Sloveni. Upsi. Me fikën në Norman Bejt, bukën që ndoshta njerës tona kam pregadit, sandviqe për gazet. Ju premtojmë që dhe në restorana hojmë që na kanë zonë pak si shpejt. Po ka njerë mëngjeset ma të mira jonë qëto. Nešto informativnije, se javite, čekam vas. Kam përshtypjen ose shumë zet, ose shi i madh. Mbas 8 orëve në kerë, 3 kolonave dëgata edhe 4 simve të vitet, mbretëm në Sloveni. Ama e kemi vetëm një disponim, apo? Po e vërtet, 2 ka njerë. E haru supën, po pastat e mira pëdoken. Edhe pjata kryesore. Jemi të bo gati për një hajk 2 ditor, edhe pibajteshat gati po mdo që më të marrë shumë, po thjesht s'po di që me hik. Mirë mëngjes! Sot jena të vënis për hajk, kena një 40 minuta rrugë me kerë, edhe tona kena 2 ditë në gjitje. Në
kushte të çuditshme, intervenime të çuditshme. Shpo toket edhe sot dreka natyrë. Na kanë ndodhur do peripeti dje sot. Unë jam kom pak smut, po nuk është arsye mu dorëzu edhe me nejt. E vërtet, s'kena mrimi po sandet gati për hajk, kështu që po i hajmë shtash rrugës diçka. Vite në kom pas motër medicinale më ram. Ama sot? Ciceronk. Jena të unis për hajk, jemi të shku me në gjitë majën ma të lartë të Slovenis, Triglav. Hajdeni! Deri shtash këna bo diku një orë në gjitje, tereni është pak të nartë, po jo shumë i fështirë. Qa pe bëm pak ma të letë është që deri shtash këna pas gjelbërem, e në anën tjetër këna malit hapura, qa një na pëlqen ma shumë, po shumë zetë. Edhe ndaljesa e parë për snacks të shparit. Vita, po na furnizon qka? Po, i sjell si. I kemi edhe 3 orë gjysë në gjitje edhe mbrim të lokacioni ku kena me kalu natën sonten. Edhe sa i kena, Fatri? Edhe ma pak se 3 orë. Djetë kom pas motër medicinale, kom qenë smut, po sot ki kesa. E vërtet. Nese kom dishu që kena me uni sot. Dhe une, njerua në lu plani, po Fatri u rikëthyja në top form. Shkojmë. Ndaljesa e dytë për snack. Këto nuk e kemi naftën e eksfise, du të mi jap komve vetë. Dërë në gjepa, shkojmë. Deri tash kena bo 2 orë e gjysë në gjitja. Tash e kena qëtë pjesën këto, edhe të na Jo, zdi. jena 3, i kena ma shumë se 3. Po nese s'ka lidhe. Mës ta masi me gram. Po enta dhe që kjo ka mu kalu Fatri. S'ka shumë pjerin. E vërtet. Edhe ti e dreqeti. Full power, hajde. Atë pjesë e kena kalu, tash e kemi këtë pjesë për me kalu. Edhe një orë ndoshta. Ko bipolara në malë. Edhe gjendja. S'pëshjet kërë. Edhe natën këna me kalu shto, kur që s'pëshjet. Kjo është shtëpi malore, nuk është hoteli zakonshëm. Për shkak që jena shumë nalt, dhomat janë përbashkëta, po për fat na këna qëllu në dëm vetë. Do më thonë që kjo gjendje e banjës. Hello! Kuha për një nap. Power nap. Power nap, po. Për ndryshe ushqim tradicional sloven. Edhe koha për snack të fundet këtë herë. Është ora gati 5, jashtë është hala 8, edhe na po bëjmë gati për hajk.
going to think of Yeah. Edhe një orë jena këty me flajt se koha ka e keqe, koha ndreq edhe gati për ngjitje. Woohoo! Hey Vita, E Patri, edhe një aventurë, ha? vamos! It's really beautiful right Yeah. Very. Shishka. Tash kemi me ecë në këtë pjesën këtu. Okej, maja u kry, tash e kena zbritjen, i kena diko dhe 3-4 orë ecje. Sa bukur. E kemi përgatit edhe një sandviç me produktet e shparet. Edhe pak. Sa Patri? Qëtash jemi të mri afër të parkingu, kom të pomecën mo. Krejt këto 2 ditë kanë shku shumë letë, po shto 2 orë të fundit më kanë lotë shumë. Edhe nisëm e të lokacionit tjetër. Na vetëm po e përfundojmë këto, po ju edhe pushimin, kështu që shihemi javën tjetër me lokacionin e ri. Ciao! Ciao!